Shumë familje të varfëra të cilat janë pasqyruar në emisionin Edhe Unë Jam Kosovë, po ndihmohen nga Bamirës. Fakt ky i cili nuk po i gëzon vetëm këto familje të varfëra, por po na gëzon edhe neve dhe gjithë ata që për mision i kanë vënë vetës që t'ju dalin në ndihmë rasteve të tilla. Një gëzim të tillë po e përjeton edhe familja e Faruk Beqirit, i cili për vite të tëra jetoj në këtë shtëpi, e cila nuk i plotësonte kushtet minimale për jetë. Këtë familje ekipi ynë e vizitoi para 7 muajve. Pas prezantimit të gjendjes se si jetonte kjo familje, shumë bashkëvendas të tij, të cilët jetojnë në diaspor, filluan të grumbullojnë ndihma për ndërtimin e një shtëpie të re. E sot, në emisionin Edhe Unë Jam Kosovë, po ju prezantojmë shtëpinë e re, ku fal ndihmës së Bamirësve, po e gëzon familja Beqiri nga fshati Radivoj në komunën e Vitis. Të kthehemi për pak çaste dhe ta kujtojmë se si jetoi çifti Faruk e Xhemile Beqiri me 4 fëmijët e tyre para 7 muajve. Tash, një herë me fryt isha në shi, kol me nalt po pik, po kërë të thinë gjomat, thëminja po dhe në bapo tukët, mi notën, na që të flajna, zë zënë kërkun thëminja me dalë, në qëra dhe uma. Ka me që shioj, ku për natë, kur thaj mi të mi, ka dhe të cëvë, vas me cëvë, i mi të notë, ma ki. Shë e bo që kur thaj mund me dalë dhe mi pa, kur thaj i kam kërdes, ta, hyk mi ditin ka, dhe që një gjendën, për jash dalë mi, a ne na e dhomë në tonë për jash ashtë i të ketë është e qanë, e njerin ta, e këna pas lyu, një kohë, e ka mojnë vejta për të shabo. Që tërmeti kur ke e, tërmeti madhës. Pa e një 5-6 vjetë, që pa dridhë shumë, e pa qo shumë, e pa qo. Ta shabo, një tërmet ku ma se, kur po dridhët, ka pak u shpia po shkon lasha, tutna, për vejti, dhomë për vejti vetë po tutna, thëmija po se po. Vish një shpit vogël, një dy dhoma, më konë mi pas maru, dikush që mund, mi fa ndëru dikush që ka mund se i. Vesh mi shtinjë, thëminjën, vesh një dyloma, së vima, shodha një banje me pas. Që tërstanë s'po të kërgja. Të që jatë ketë, isha la onë ashtë, e që ta thëminjë. A i bile dhe kja po kaonë, ka një në autë, po ato bakë që. Me dëllë për jashtë, me dhe dhuj, s'po këtëm për dhe dhurinën që të ku po flanë, uftohë që i ka. Ma kushtet më pisheni qështë janë. Drejtarët më janë ketë thëjme. Pjesë a ka dira që thash, që sharo që e pjesë, kret u qëllë a ka rao, që kja pjesë, vete gjashtë a flanë që to, me hongër me pi që to. Përmëvejsh e përmëdhëthje, kush ka mundësi më më një mund, se s'kam kushtet bashkë, ashton për mi më rrinë. Buri për sot mënët, kështë afirë, shkam për në anë. Me nejtë nuk re, shkon edhe vetë, i shkon për ma shumë i thot nejkojnë a kovë, nejkojnë punë, për me punu. Për me unë me pija, petë po ka përcejna. Halë kësh, kësh ka bora metë. Pirë dhe, nejtë e pi, nejtë e shka që të mdoj e shtruj, se se kom pas kushtet ashton, për me blej. Gjendje më pësheni, dytin katë, shi që bjen, pikë, lagën të pijat, pikë, thëmija në artë nuk mujnë me fjitë. Se tutën, një erë kur të frynë, një erë që frynë edhe shka gjamat ke dridhën poshtë, tutën thëmija. Minjë, edhe me dishë me fjitë në të dhoma, nuk mujnë me fjitë. A minjë, a marimonga, a ploni, djari ma ka qitë me brunetë, të me inalime me sene, borë që të bjenë. Mos i vjetë që shukon koha, katastrofë u konë, ujë ngrinjet kretë, me kofa jashtë dalëmi, nëzirë mi ujë se ujë ngrinjet mërë në kretë. Po i nevoja kanë që shtojnë të mija po shojnë po lipin, shë po shojnë të shkolla, veshe, mathje, sene, ku kështë nuk pikan ashtë, që i ka mi ka bon, që të ashtë 11 vjetë mi ka bon, a lasë një shoqë në shpesën e ka bon. Se shko ke kushtë, dhe i mamë, këtë po më thëjnë shpja vjetë, këmë i prunë i mamë. Kja ku po shko në për shoqe, në për ditlinde që e tijerin, kur të shkanë, o i mamë pa shpija, o i mamë më kanë të këshën pasë, vesh dhe dhoma,
farë jetë, po shnoshe më shumë e bon. Këtë një të mirë që janë kohën që shtonë e shumë bekëtë një keqë. Shtirë bon, po shumë e bon. Të thonë e kom 6 muqët që të qikën e tritë. Pisë ftoftit dimërit, ftoft, lindë në kandokë 6 muqët e kom që të qikë. Por tani në fytyrën e Farukut ekziston një emocion shumë i veçantë. Do të thonim emocion gëzimi, i cili me shumë pak fjalë këto emocione i transmetoi edhe tek ne. Po kanë ndryshuar shumë gjëra që këtu kanë ndryshuar shumë, tash këtë sanë si shpishani vetë këtu. Këtë me treja, këtë. Shto i. Fandoroj këtë dhe njëre. Nga fshot i radiojtë si përshëndës këtë donatorë që më kanë dimu, kush ka posë mundësi, Zotë i shpërblevë këtë ata. Mi kanë ndërtu 4 dhoma, një salam që të. Po dhe mobilje të shpishen i këtë janë. Thmive dhoma që kanë unë një po atë që i dhoma. 2 dhoma thmive mi kanë drejqë. Me banjo me këtë i kina të rëgullume, dhomen ta me kam i këtë. Edhe kuzhina, që me stopeja, tavolinën e bukës e kam qëto. Jënë gëzu, që si gëzu, këto avishaj veç ku ke ishin. Me zi që kam prit që t'jave me dalë, kur po dalë një bakë, kur po dalë, me hajtë se bopës. Këra me dalë, se shetë ashtë dikë. Shama. Gëzimi duke i të jetë edhe më i madhë për zonjën e shtëpis Gjemilen. Ajo falendroj e falendroj sa e sa herë. Të gjitha ata të cilët i dolën në ndihmë në ditët më të vështira. Jam e lumtur shumë për këtë shtëpi. I falenderoj juve se jeni që keni ardhur. Falenderoj shumë që jeni këtu. Jam e lumtur shumë me burrin, me fëmijë. Çfarë gjendje që jeni akoma atje? Shumë e lumtur jam me kuzhinë të mirë, dhomat e mira i kam. Me krejt që a shkojnë këto. Kushtet mi kanë bëmë, mi kanë plecu. Kur s'kom besu as vetë që mi bëj të kushtet që mi kanë plecu që aqë shmira. Edhe një dhupë ma tejpe ma kanë shtu shkak e thmive, 3 dhupë ma thmive për mi fjitë, edhe kuzhinën, këto ma që peshen e vetë, këtë mi kanë rëgullu. Jam e lumë tër tejpër, jam. I falenderoj ata shumë që na kanë ndihmu për këtë shtëpi. Për një vetën shumë e lumë tër, për një se di s'po besu edhe vetë që shumë kanë atë gjendje, sa që shë jam, te i përpër një vejtën mirë, për më do kësë kur që të rëbohët, që me hau, te i për mirë për një vejtën. I falenderoj ata fshatin në Radivajc, që në kanë dimu, fshatin në Devaj, se me emra specike, diaspora ata që kam pas mundësi, Allah i shpërblejt, ja këthejt Allah me të mira, shala ka shëndet, punë të mbarë, ma e lumë të rëmohës di që shë më kanë. Me këtë rast, gëzimin me familjen Beqiri po e ndan edhe Vezir Ramushi, njëri nga bamirësit të cilit kontribuan që sot kjo familje të bëhet me kolm mbi kokë. Ju kam drejtuar diasporës fshatit, që kjo familje ka nevoj për ndërtimin e një shtëpije. Dhe të gjithë kanë qenë të vëllëtit të mirë, dhe nuk kam mungua asë vëllëtit, asë humanizmin. Dhe kështu kemi fillu. Plus edhe kompanit vendore të fshatit tonë kanë kontribuar me një mas të madhe. Dikush ka dhonë laminatin, dikush i bërcukin, kështu me dhratë. Të gjithë jemi qytetarë të Kosovës. Kur i shumë këto ftyra të këto bosishe të fëmijëve, seriozisht emocionet janë të papërshkruara. Nuk është let, do punë të madhe kjo angazhim. Kështu në fund na jemi të kënaqur. Kërë shumë një familje që është e rahatuar dhe prapë do të vazhdoj kështë. Gëzim të veçantë kemi edhe ne që në mënyrën tonë, po kontribuojmë që personave që kanë nevoj, po arrim t'ju sigurojmë kulmin mbi kokë. E ne po largohemi nga këtu, me shpresë se deri në fund të vitit, do t'kemi rastin të prezentojmë edhe familje të tjera me shtëpi të reja.